Olha para mim, o Pitulho, é não, mas não sei de onde estou, mas é a lerda, a chica de cotas, mas não sei nem, xeré, se tu metes o Pitulho, não é como chica de cotas, não é, pô? Mas se tu, se vês que estás vista, já está boa. Não! Cute? Já desta na sombra, cá. Oh! Hener shakoj magoni. Mos e këshu një qëtësen, është një dhurat vetit që ja buna ma erët për dit lindje. Hener shakoj, lot. Hener shakoj magoni edhe misenet pra në video në rej që prej kanalin më somajji, prej meje, agonit, gashit, që deshtam jam pru pra kitë performans, që është pra performans që këmë bo javën e kalume, pra me 21-ën, me 21 djetorë që u konë ajte, u konë një event që e ka bo Universiteti Prishtinës, pra rektorati, e ka bo një event që u konë ndërmarsia dhe inovacion, një event këgja zyrtar, edhe më kanë thirë mu me jarë këtu pra të fëtumit me magji tafërt, me magji me letra, edhe magji pra tafërt qatë për qatë me sene dvogla. Edhe një në knash, edhe shumë më kanë dregu që një në knash, mirë po se më konë që aty këmë doshtë me bo një vlog, me bo paka shumë si vlog, pra video në re. Mirë po nuk isha ko me umarë me vlog përshkak se u dofësha me u përgadit me trike e me sene tjera. Kështë që i këmë gjiru disa performanca për juve, për që ata që këmë keni një 2-3 performanca që i këmë gjiru aty. Po shpresoj se kam ju pëlqy edhe po shpresoj se kini më knash me qitë video. Që kjo është pra të vazhdojna pa e zgatë ma shumë me video në re, pra magjia tek rektorate, a që mi thonë. A që e bëj një titull, hajtë, shihemi. Një me që thash shihemi, a i bjen që ajo që shumë palidhi, a i thash si mi u përzonë, si mi u thonë, hajtë këshën një vedhe, më s'kati ma shumë. Stiva, a zë, nëjse, më falni që bëj s'kati që ka shumë. Për shpesej se vedhe ja kom i për që, vazhdojmë. To letrat këtu s'kanë shumë muzikë, pa kanë muzikë të vedhe. Potom, unë e studioj inxinjerinë të elektrikë, edhe paka shumë me matematikën a mësu me probabilitet. Probabiliteti i vogël, sa është, mi aqëllu një letrë. Po probabiliteti ma i vogël është mi aqëllu një letrë me një vend. Sa këtu. A mundën i me thonë një letrë së ndër, jëmë 52 letra me një pako, a mundën i me thonë një letrë të thonë ndër. Hajtë, shtatë me nëzëmë. Shtatë me nëzëmë. E le tash përkëme të bu pyten, a përdoni me ndru me një. A përdoni me nëjtë e shtatë që nëzëmë. Shtatë me nëzëmë. E le ju si e këne anë? Tringa. E në rinë si motrë të nëzëmë. A, shosës të. E le, jëmë 52 vene, me një pakëme një. Jëmë 52 vetra, jëmë 52 vene. A mundën i me e të edhe pozita e 23. Gjofa, se do një matematikisht, që keni kaj kreatorë të shërmi, është misi për 52, nare misi për 52, që është misi për 2704, është 0.00% me ndrosë që gëtëm. Po prapë të provojnë atë qëto letra sa është, se i marëm, dhe i shumë të kërkejra, që i kumajtëm të kërkejra. Qikë rëki. Kam trebës në nda. A ju dë një minore. Që një të një, që një minore. 3, 4, 5, 6. Shtë që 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 një anë e promu. 17, 18, 19, 20, 21, 22, edhe 23. Që është letra e 23, edhe ju e këmë gjithë një unë, në po një letë, 7 që të nëmë, apo? 100 që të nëmë.
që është toqe me në shkrimin të juva, po valjës, Fationa. Fationa, se të bishë të po më përzit në tonë valjës, Valjona, Valjona. Po, në faljë, që është toqe diamant. Shtoqe diamant e konë në shkrimin e ju, për që ato që këna me buma speciale, është këna me marë dhe me palju në 4 pjesë. Shta është me konë letra në 4 pjesë, është në majë veçantë, dhe majë veçantë është, nëse mune, a mune me kapë shumë, është kjo letër tash më skoku me libëzit, është kapë shumë e majë, është parë. Okej, okay, ose dhe një, është kështë majë në bërë. Është majë në bërë. Unë e këmë marë letër tjetër me rëmë, për shumë të këtë rasë me marë dyshe. Dyshe, e në shru emrin të rëmë, dhe të një një patina, dhe një magonë. Magonë, e dhe që dhe që këmë me bo, është këmë me bo një pikë. Pikën, me një në agonë e dhe me një pikë. Që këmë me bo, është me një, me palju. Qëta është një mes përgjetë, qëta gone, edhe jo jene, apo? Edhe Fationa me letrën e vetë, qëto që? Që? Se marëm edhe qenë në të rrëzvale, shumë se të letrën. Në shpatë në ndryshë. A mëne një me pasë të qëki pasë dhe ishtë të? Edhe qëtë janë dy letra, unë e janë jashtë të ryshe, edhe ka fa mështë një mësëme, kështë ata mundë një me marë qëto, me majë një cikujtim, për të një qëta dhe me majë qëta në cikujtim, dhe me majë një qëtë. Dhe që majë kështë në dojë, majë ndodhë në majë. Qëka këna me provu, o shtash mentalisht me këthy diqka tjetë, një me këthy letrën fizikisht. Hajde të provojmë. A mund është prej letra vë jëmë 52 letra, po? A mund është me menu një letër të cohën të? Krejt jëmë 52 letra, me nejë një letër të cohën. E menu të, po? Cëla është letra që kemë menu, thujemi, si ju e një kanë mua një letra. Thujemi. Big Dan. Edhe letra të më kohën një më kohën të. Edhe prej pikët zamër, a mund është me paramenu me mendje t'ju, që pika në zemër është ka rëtëgohet në mrafë. Me mendu që se për rëtëgohet letra në mrafë. Për që ndrojë që të në letra, edhe paramenu që se për këtë e në mrafë. Tërë, unë e fëjtë sejtë, e i përgjeni mund, që në që këna me përgu. Imagino ata jote, një e patë në letra në pika në zemër. Për e krejtë, krejtë një me letrave, e një ka e shenë, që prej krejtë këne, që ta është këmë letra, dhe që këmë një letra në mrapë. Apo, ju e këni pasë në fëqinë të gjatë morë. A që, vishë prekë një unë? Shpa gjithë, vishë prekë një unë. Qëto, më në mund që kjo është letra që e një këmë prejtë, apo? Që këtë një këtë një letrave, Në shkon në interesant të rast një një. A të këtë shkaj në shkon në interesant për pikën në zamë. Jo e një ka imaginon një vetë dhe e një ka mund një me bo majrë të gru kjetërën të rastë. Që të këtë një kushin të ore e shumë. Nga me provu qëka me qita. Qita. Kështë prapë të prapë një letër, kjo është letra e citore, letra e pare. Po, doni me një këtë një letër tjetër, që e është në matërshë. Po prapë të prapë letra e citore së qita. Edhe një katërsh tjetër, do me thonë dy letra edhe një. Gjonset jenë 33% nëse jeni në fakultetin qëka. Po, jenë një, dë, edhe tre, edhe letra e qëllimit është qika. Sot dhe që rëdulloj i letrat, një këtë do me thonë qikën, kjo është luja. A mune një me që i dorën kështë? Që të lujna lujnë në letë. A të një qika dhe këtë. Kjo është qika? A do një me një këtë lujnë një. Shëtë se dhe këtë, e dhe jo e këtë këtë. Që të promujnë edhe ma mirë, a mune një me që i dorën kështë? Qëre, një këtë një një, që ta shusë edhe ma e letë për shenjë? Do me thonë. Ishe një këto dyja që shimë këto, mështë të mundë një me një këto që shimë këto, qëre, një këtë vjetë.
Ere mirë qëtash, në shëni që ka të qika që në fërë, në marë që marë që në fërë, në këni qika, në këni qika, në këni qika, në këni qika. Po qika? Morë qikën, edhe që tash me i dhecu krejt gjotët, që qikën me ljumë gjertë, edhe që tash me do të këtë gjotë, edhe këtë tash me gjamë e një, edhe dy që të kohë. Që kërë është qatër shabu, e qikën ku e lamë, gjertë, që do me në ko shonë të me u kërë shonë. Dhe disa një gjertë, që kërë qikën, po është kohë. Nëse dhe provojmë qëtë, nëse duane mi au kukë kjojen, krej qa vëj është në mështë që duane qëtë, krej qka vëj për mi au kukë kjojen, veç i përsatë një të vëjtë. Për i përsatë një të qatërë e vëj bushka shumë të një. Qërë e letër? 4. E nëse qëpojnë anë në gjepë, që aty është qita. Po që dhe provojmë qëtë, mështë që duane qëtë, hajde, kërë qita. Bravo. Dhe i qikën në nëmë kodën, qërë? Qa këna me bojë që ta është është një bat ljojnë shumë shpejt. Bërë e për mja u fitu ljërën, a më nëshme që i dorën kështë të mase dhe erë dhe qika dhe kodër që i. A më nëshme një, qërë? Nëse du me ta fitu ljojnë, në nëmë qikën dhe i kodër që në, po? Mosë të tëtë, se veq i kërta të gjishtë atë që atër e bojë. I like the music, the colors, but I like your voice. Wow! Just another one, yeah? Yes, another one. Yes, another one. Yes, another one. What's your name? Jack Damien, you're called. Djema, para se me fillu kjo performancë, dona me ju tregu se personi që për ishinin këtë video, ka dash që kjo video mos më u shpërnda në për internet, mos më u shpërnda në YouTube e Facebook e këto vene, mirë po, ka qenë shumë një performancë arktuse, edhe një performancë që ju më knash krejt audienca, edhe u konë shumë arktuse, edhe do një jo me po. Për atë shkak, unë e qka po bëj është që përja uruj privatësin spektatorit, pra personi që ja kumbo trikon, edhe po e mbylle pra ftyrën. Mirë po, kjo ka me rezultu me një sen të keq që nuk ka më mujtë mu pa triku qash mirë, mirë po nëse do një me pa këtë performancë, e kini pra në linkën në description, pra në shfaqin që e ku mbo më bogë. Aty e ku mbo këtë trek edhe u konë shumë i mirë që e ku vendos me bo pra edhe në atë event që e ka organizu Venture Up, edhe pra mundën i me pa pra këtë trek. Mirë po, saj përket kësaj performance, ma mirë knashën i me reagimet që i bojnë krejt audienca, edhe pra knashën i jo me komentet e gjithë qka. Qkjo është, edhe besej që këmë kone fundit, qkjo po knashën i, besej se këmë ju përqyp. Qërë? A e kam... Jasë? Njo, njo? Këna me qitë në pejtë. Jasë rritë. Qërë, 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 Ale qërën që këna me të bomba mirë, me marë pak një cipë një të bogërë, a këni lujtë për në konë fëmi, që jene në letëve, këni një qëto, me përmi një gjellë ekipët, me cëla është dorë, cëla dorë pare, po me të të dorë të student, po të dorë të avore. Që këna me bo, është pata shumë këna me shku që shto, edhe të këna me shku edhe me të në tonë cëla të dorë. Ok? Po shumë e tjeshtë, që bëtë në në qëto është. Po veç të tu e në cëla ndorë, a ndorë me tjo, që do në me ta bëjë këtë tri për në qëta e marim e. Jo. Ok, veç për jo, veç jo, vëne që e veç të veç e loja. Që, një, dë, tre. Ku është? Majtë. Zora e majtë, që këtë? Jo. Hajde edhe njerë, hajde edhe njerë, që e një? Dë, tre. Ku është? Ja. Bravo, një një. Hajde majtë ma mirë, hajde ma mirë. Hajde të skoqë të që të e rezultatë, të i një që ndëshë. Qërë, një? Dë, tre. Ku është? Gjatë. Gjatë. Vështu. Hajde të bojnë në më interesantë.
Edhe të shumë prej dhe ishim për ma. Jo, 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 qërë, jo, seriosisht, edhe të bujt njështë. Edhe të bujt në fërë krejt. Shumë fërë kina. Qërë, jo, seriosisht. Një, dë, tre, ku është? Në dure kine. Apo, shumë. Jasne? Jo. Jo, mos të shkon këtë e shkon në majhë ndërësën bëhe, dhe qërë, një, dhe, tre, ku është? Jo, të plëmë. Jasne? Jo. Hajde qëka, jo, së ka da të dënë një qëkëj, po qërë? A jo, jo, po qërë? Qërë, mas mjetët dhe bujnë anë qështëm. A bujnë anë qështëm? Jo, mas mjetët dhe bujnë anë qështëm. Më nëshme marë që të shto ndonë, merë që të ndonë, s'ka lidhe, që nuk në avinë për dhe. Ta merë këto edhe prejen, prejen gjysë. Prejen drejtë me? Me vizore, vila ta, i një arkitekta, krejtë. Jo, vështë nejtë, arkitekta me vizore të më kohë. Edhe merë prej, merë që të dyja prejen një kohë, që të gjysë, që të përmije dhe që ashtu ponë. Dyja përmije. Një të kote, ha? Edhe merri po një të qëtë. E, të shkyta. Dhe të rejme si da shkyta shkushe. Shkyta. A, qëre, më nëshme i po... Qëre, më nëshme po të qëtë të një të qëtë. Jo, bëni dhe që të dy atë bashkë, të dy atë bashkë, që meni të tëtë. Edhe, a më nëshme mojnë dorën e majtë, që është të, mojnë dorën e majtë. Edhe, bile edhe bëni gote edhe dorën tjetër, edhe mojnë të mojnë dorën tjetër, që e përmi, edhe tjetër për shtë. Që është të, jo, përmi, përmi, dëshë, që është të, shtë. Qëre, a i shkonë? Oj, za. Çele, ka dalë dalë. Ka dalë dalë. Çele, në çele. Qështë dhjetë të qështë? E basku me kej. Ashtë të. Ti krejnë duhet të mune kej. U qële? E, që dorë si e bëri. E, tre mizit. Mos këshë më rafë kej. A, oba? Ja këshë rësë se ka zë kamë është dhjetë në atë gjurë. Pajnë në qamë, pajnë në qamë. Edhe qëto kemë performancat që i kumë gjiru. Më falni që i kumë gjiru qaq shumë, se ka posë do performancat qaq mira që nuk e kumë di që shkanë me ragu, edhe kanë ragu shumë mirë, po se kumë gjiru që ato. Edhe plus ka posë do hajgare shumë mira që i kumë gjiru, po besom një që i kumë posë dikon me gjiru, edhe përse të mëmë performancë që i keni posë që i tash, adin që ka kumë bërë që atë, veç kur rukon që atë në spektator që i pëlqej e magjia e me që aje pësha telefoni a pësha, o më nëshme mojnë që telefon me qëpak për me më gjiru mu me të botrika. Për që ato më falni që s'ku më gjiru që atë shumë, po besëm një që u ku një event i mirë edhe ju më knojqë pra. Edhe po shpresu i që me posë ma shumë që se evente, po ju me njerë zyrtare sene, po me juve, edhe mjë arë këtu juve me magji. Mirë po qeq shto bëj video për mjë arë këtu juve për mes videove. Qëka është pra krejt performanza, krejt pra videoja. Faimderit që e shikus, edhe faimderit pra për krejt kënë mbështetje, përshajt se tash magjia jem, është ka kalen nivele matë mira, është ka bot magji private, ju më ka shkin evente private, korporata e sene, edhe që kjo është shumë e mirë që po vazhdoj që shto. Faimderit shumë, nëse ju ka pëlqy, bëjni like, edhe nëse jeni i rinë këtë kanal, subscribe ASAP, edhe që kjo është pra, shime, dhe njallën tjetër, metrika, edhe shpinjime treja. Peace! Dhe të rejme si da shkjeta shkushet. Qikjeta. Qërë?